jeni me lajmet qendrore në Tribuna Channel. Me ju sonte Lerek Sylmeta. Mirëmbrëma të nderuar shikues, jeni me edicionin informativ të lajmeve qendrore në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor të këtij edicioni. Akuza e kundër akuza në mes të kryeministrit dhe ekspertëve për vijën kufitare me malin e zi. Agim Batiri premton hapjen së shpejti për qarkullim të urës mbi lumin Ibër. Sot ju përfundojnë kontratat punëtorëve të Feronikelit, të hënën pritet një vendim i ri. Vetëm 33% e qytetarëve kërkojnë t'i falet borxhin në korporatën energjetike të Kosovës. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka akuzuar opozitën se po bllokon lëvizjen e lirë pa viza të qytetarëve të Kosovës. Mustafa ka akuzuar dhe ekspertët që po diskutojnë për çështjen e demarkacionit, duke thënë se dokumentet e serbëve janë më të sakta se të shqiptarëve. Ai rekomandon kundërshtuesve të kontrollohen të mjeku, ndërsa dy ekspertët më të zëshëm kundër demarkacionit kanë reaguar ndaj këtyre deklaratave, duke ofruar harta dhe duke sugjeruar se Kosova humb territor nga kjo marrëveshje. Qytetarëve nga Kosova. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka akuzuar ekspertët profesorët që po e diskutojnë çështjen e demarkacionit duke u bazuar në dokumentet e serbëve, duke thënë se më të sakta se të shqiptarëve. Kryeministri Mustafa ka rekomanduar që para se të japin të tilla deklarata të kontrollohen të mjeku. Duke akuzuar edhe pozitën, ai e ka quajtur të pavërtetë të madhe qëndrimin se Kosova po humb 8200 hektar nga marrëveshja demarkacionit me malin e zi. Kur futesh në kurthin e kauzave të rrejshme politike dhe dëshiron që ato kauza t'i argumentosh shkencëtarëshat e shkencës si hyn fort në hak. Soi këtyre shkencëtarëve, profesorëve dhe atyre që kanë blerë prona me pak para atje ku dëshirojnë ta qojnë kufirin dhe të pamundsojnë lëvizjen e lirë për ata që nuk kanë para të shëtitë me jashtë, por kanë nevojë të shohin liri themelore që u takojnë, nuk meritojnë përkraje, ka shkruar Mustafa në statusin e tij në Facebook. Akuza kryeministri Mustafa pati edhe ndaj opozitës, sipasi opozita po dëmton me qëllim të mbllokojë procesin e liberalizimit të vizave. Opozita duhet të lirohet nga kompleksi që liberalizimin e vizave dhe proceset më të rëndësishme integruese po i drejtojnë një koalicion shtet formues, sepse me metodat të dhunës, gazit lotcjellës, molotovit nuk mund të llogarisin se do të vijnë në pushtet dhe se ata do të jenë autorët e liberalizimit të vizave, ka përfunduar Mustafa. I menjëhershëm ka qenë reagimi dy ekspertëve me të zënshëm kundër shënimit të vijës kufitare aktuale të Kosovës me malin e zi. Dy gjeografët Shpetin Bulliqi e Florimi Sufi janë kundërpërgjigjur deklaratat të tij përmes dy hartave të cilat kanë sharuar se ka devijime të vijës kufitare mes tyre. Përmes dy hartave ata kanë treguar se ku humb Kosova dhe ku komuna e Pejes. Dallimi në territorin e komunës së Pejes është i madh. Arsyeja pse nuk dihet, le të vlerësoj opinioni. Nga këtë dy harta qarta zishiet se ka devijime të vijës kufitare mes tyre. Harta parë është legale sepse përfaqëson strukturat politike dhe profesionale të vitit 1985, ndërsa harta dytë po ashtu duket legale sepse përfaqëson strukturat politike dhe profesionale të pasluftës së vitit 1999, ku tre territori kanë shkruar ata. Dy ekspertët në fund kanë ngritur dilemën nëse do të mund të debatohet me këtë gjuhë të urrejtjes edhe në kuvendin e Kosovës, ku sipas tyre qartazi mund të paragjykohet edhe rrjedha debatit për këtë çështje. Kryesia e kuvendit të Kosovës dhe shefat e grupe parlamentare janë pajtuar që debati profesional për demarkacionin e kufirit me malin e zi të zhvillohet në formën e tryeze me tregush në sallën alternative. Çështja e revitalizimit të urës mbi lumin Ibër në veri të Mitrovicës mbetet ende e pazgjidhur në praktik, ani pse për të është arritur marrëveshje rreth një viti më parë. Kryetari i komunës së Mitrovicës Agim Bahtiri thotë se së shpejti qytetarët e dy komunave do të lëvizin lirshëm mbi këtë urë. Plani për revitalizimin e urës mbi lumin Ibër në Mitrovicë ende nuk ka gjetur zbatim. Kryetari i komunës së Mitrovicës Agim Bahtiri në një prononcim për Tribuna Channel vazhdon të insistojë se ura do të hapet shumë shpejt. Ne jemi të fuqishëm dhe ne ura do të lirohem. Unë po ju garantoj se ura do të lirohet shumë shpejt. Dhe disa media thuan se Agimi do të dorëzohet, Agimi nuk dorëzohet asnjëherë, Agimi do të përfiton, Agimi do të fiton aty ku ja ka qit pikën, dhe pika është lirimi i urës, sa më shpejt që është mundur. Po thom shumë shpejt, jemi në presion duke bërë ndërkombëtarët në qeverinë e Serbisë për të implementuar dhe kjo do të jetë shumë shpejt.
Ish kryetari i komunës së Mitrovicës, Avni Kastrati, thotë se edhe kjo çështje është një tjetër mosmbajtje e premtimit, pasi nuk është çështje që mund të rregulloj vet Bahtiri. Agim Bahtiri edhe shumë premtime tjera i ka dhënë, prandaj unë këto veç po du me lënë në vazhdim e një premtimi të shumë premtimeve tjera që si ka realizuar. Kjo nuk më varet për Agim Bahtirit, nuk më varet për Rakiçit, kjo më varet për institucioneve të Republikës Kosovës, ndërkombëtarëve edhe Serbisë. Përveç këtyre rrethojnave që vendosën vitin e kaluar, asgjë nuk u prek në urë që nga serbet lokal njihet edhe si parku i paqes. Zyrtarisht, procesi duhet të fillonte me 15 tetor të vitit e kaluar, por kishte shtyrje për 48 orë me arsytimin se duhet të mundsoj përmbyllja e diskutimeve rreth memorandumit të mirëkuptimit mbi kufit komunal në mes të komunave Mitrovicës Jugore dhe asaj Veriore që nuk janë definuar sot e asaj dite. Deri më tani, palët negociuese në Bruksel kanë dështuar të bëjnë një zgjidhje për të liruar urën për çarkullim të plotë sipas planit rregullativ të dakorduar në takimin e vitit të kaluar. Kontratat e punëtorve të fabrikës së Feronikelit në Drenas sot u kanë skaduar. Mirë po menaxhmenti dhe sindikata nuk janë përgjigjur interesimit të televizionit për të kuptuar se çfarë do të bëhet me punëtorët dhe krizën në këtë fabrikë, ndërsa punëtorët janë të shqetësuar nga mungesa një përgjigje nëse ata do të rikthehen në punë. Janë bërë 4 muaj që ku shkritorja metalurgjike Feronikel në Drenas ka ndalur prodhimin dhe ka dërguar punëtorët në pushim. Mirpo sot është afati fundit kur mbi 900 punëtorëve u skadojnë kontratat, ndërsa menaxhmenti, sindikata dhe qeveria ende nuk kanë dhënë ndonjë përgjigje mbi këtë gjendje në Feronikel. Ndërsa ju zyrtarisht televizioni më son se me një gush do të mbahet një mbledhje ku do të vendoset për punëtorët dhe fatin e këtij giganti metalurgjik. Pavarësisht interesimit të televizionit për të kuptuar se çfarë do të bëhet me fatin e punëtorëve pas kësaj date, menaxhmenti dhe sindikata nuk janë përgjigjur telefonatave të televizionit. Fabrika Feronikel ka disa muaj që është në gjendje të tillë, ndërsa menaxhmenti dhe aksionarët mbajnë mbledhje të mbyllura duke mos dashur të prononcohen për media. Nga qeveria theksojnë se kanë përbushur kërkesat e kësaj kompanie. Tahir Bardhi, punëtor në këtë fabrikë, është shprehur i shqetësuar nga mungesa një transparencë nga ana qeverisë dhe kompanisë për atë nëse ata do të vazhdojnë të punojnë. Ne kemi pasur disa leftime se do të fillojmë mujin e kaluar me torrin, mirëpo gjatë kohës na leftuan se do të shkojmë te drejtëri ta bëjmë nënshkrimin e kontratës për një muaj. Tash po presim se do zhdota e 30-ti, po presim për një kush se do fillojmë, po ande ala nuk kemë në informacion që ose do t'ja fillojmë, apo s'do t'ja fillojmë. Apo do t'ket shqyri prap, jemi pak shqetsum ju vetëm me punëtorët që ka jemi, po janë edhe familje tona, ofërën i tonë, është një gjashe nuk kore për transparentë. Ndërsa Akil Shatri, ish ministër i ekonomisë dhe financa, thotë se mbyllja e Feroniklit do të shkaktoj pasojat të mëdha për ekonomitë kosovare, për shkak të resurse dhe numrit e madhë të punëtorëve. Menaxhmenti i Feroniklit ka kërkuar ulje në çmimet e energjisë elektrike. Prej që Feronikli ka fillu të bërë biznes në Kosovë, pas privatizimet ka ndiku esencialisht në përmirësimin e bilancit të eksportit. Eksporti prej kohës kur ka fillu Feronikeli, eksporti Kosovës është dyfishu. Edhe është dyfishu me artikuj përmbajtësor, jo vetëm me mbeturina hekurje, me gjonat që janë paqmu me shumë treg. Për këtë kërkesë, zërejnë elektrën e saj për Feroniklin ka sharuar një alternativ tjetër, të cilën Feronikli është i lirë ta shfrytëzojë duke përdorur statusin e tij si konsumatori i privilegjuar për të marrë energji nga ndonjë furnizues tjetër jashtë Kosovës. Ndërsa Ministria e Financave ka thënë se ju ka ofruar ndihmë shtesë ndaj kërkesave ekzistuese të tyre, me specifikisht lirimin nga detyrimet doganore të materialeve që ndihmojnë në prodhim. Kurse për kërkesën e lejimit të përdorimit të krudhës së vjetër në Lipjan dhe zgjerimin e minierës së Glavicës që Feronikeli ka kërkuar nga Agjencia Kosovare e Privatizimit, kjo e fundit nuk është përgjigjur pyetjeve dhe telefonatave të televizionit. Vetëm 33% e qytetarëve kanë kërkuar t'i falet borxhin ndaj Korporatës Energjetike të Kosovës. Kanë mbetur edhe një muaj nga përfundimi i afatit ligjor për faljen e borxheve publike. Kanë mbetur edhe një muaj nga përfundimi i afatit ligjor për faljen e borxheve publike.
ndërsa vetëm 33% e shtetarët të Kosovës e kanë shfrytzuar këtë mundësi sa i përket borxheve në korporatën energjetike të Kosovës. Besa Shatri Bytyç nga kjo kompani, tha se shtetarët janë prejor jo të interesuar për shlyerjen e borxhit ndaj kësaj kompanie, ku vetëm 15% e borxhit total janë trajtuar deri më tani. Jemi mbrapa parashikimeve dhe komplet pjesës që trajtohet me këtë ligj, presim që muaj i gusht të jetë më i ngarkuar për nga aktiviteti dhe një kusi që bëjmë tire konsumatorve që ta shfrytëzojnë edhe këtë muaj, pasi është muaj i fundit, që ta aplikojnë për falje të borxheve. Po, kryesisht borxhi i krijuar është i viteve 2008 për para, të thotë kur niveli inkasimit ka qenë shumë i vogël, si çdo kompani tjetër publike dhe korporata ka pas vështirësi në inkasimin e borxheve të vjetra, të thotë mos funksionimi i metodave tjera të inkasimit të borxheve, qoftë përmes gjykatave apo tash që janë përmbaruesit privat, ka krijuar reatin të konsumatorëve që ata se kanë obligim të paguajnë për shërbimet që i pranojnë. Ndërsa Ibrahim Rexhepi, kryetari i Qendrës për Hulumtim Strategjik dhe Sociale, thotë se tek qytetarët është krijuar shprehja e mos kryerjes së detyrimeve ndaj shtetit si pasojë e tolerimit të shtetit. Ka një shpresë apo ka krijuar një bindje për mosveprim të shtetit. Po shteti ka toleruar që 15 vjet të kumullohen borxhet dhe duke pasur parasysh këtë përvojë gjithmonë llogaritë se haq se s'ka çka ta bën në shtetin. Prandaj edhe ka efektet e këtij ligji tash për tash janë bukur. Nuk them dekuraju, se po janë vogla në krahasim me pritjet, edhe pse kanë mbetë edhe një muaj kohë ku ndoshta situata mund të ndryshojë edhe në mënyrë pozitive. Por në përgjithësi, kjo është problem edhe i vetë mënyrës funksionimit dhe menaxhimit me borxhet që është bërë nga institucione shtetërore dhe ato publike, por në përgjithësi edhe një kulturë e qytetarëve në raport me detyrimet e tyre që kanë. Agim Dibrani, kryetari i Komisionit për faljet e borxheve publike, pranon se zbatimi i këtij ligji nuk ka qenë në nivelin e duhur. Mendojmë që pjesa që kanë mbetur do të jep ato rezultate të cilat neve i kemi pritur në këtë drejtim. Për përshindje të cilat deri më tani janë realizuar, jemi pjesërisht të kënaqur, sepse kemi menduar që do të jep rezultate më të mëdha. Ata bëjnë thirrje që të shfrytëzohet mundësia e faljeve të borxheve publike nga ana e shtetarëve edhe për këtë afat të mbetur. Ekzekutivi ka paralajmëruar se nuk do të shtyjë afatin e parapar deri më 2 shtator për faljen e borxheve publike, por shoqëria civile dhe afarisët kanë kërkuar që të shurtohet mundësia e shtyrjes së këtij afati. Bashkëdhetarët që vizitojnë edhe këtë vit Kosovën po shprehin interesim për regjistrimin e tyre. Ata janë të kënaqur me mundësinë dhe procedurat që u nënshtrohen për të regjistruar. Ministria e Diasporës edhe këtë vit, sikur se 3 vitet e kaluara, ka vendi sa pika për regjistrimin e bashkëdhetarëve tani që jetojnë në vendet e huaja. Përderisa, ky proces po shihet si me interes edhe nga bashkëdhetarët e vendit. Valon Murati, ministri i Diasporës, tha se këto statistika do të shërbejnë për krijimin e politikave të favorshme për diasporën. Nuk mund të ketë politika në asnjë fushë pa statistikat, apo jo? Dhe statistikat demografike gjitha drejtimeve janë shumë të rëndësishme. Statistikat apo numri nuk është vetëm numri thjesht, madje tha edhe kryetari, është edhe resurset humane, janë edhe profesionet, është edhe struktura e familjes, janë edhe shumë elemente tjera, të cilat i ka një regjistrim dhe të cilat ne do ta ndihmojmë që ndërtojmë politika më të favorshme për diasporën. Edhe Xhevdet Rashiti, zyrtar për regjistrim në qendrën e diasporës, thotë se ka hezitime, por nuk mungon vullneti për të regjistruar nga bashkëdhetarët. Procedurat janë thjeshta, domethënë dhënat personale të secilit. Besoj që kam me vazhdu mirë. Ka hezitime aty këtu, po prapë se prapë nuk mungon vullneti tyne për regjistrim. Interesimi për tashmë po foli për kënej është shumë i madhë. Për në aeroport besoj që edhe atje bos, kontakte që kemi kolegë, regjistrimi është i mirë. Në më thonë është i knaqëshëm. Përderisa, edhe Blerim Jakupi, bashkëdhetar nga Franca, u shpreh i kënaqur me mundësinë e regjistrimit si dhe me procedurat e regjistrimit. Për mua shumë rregull, jam shumë i kënaqur. Jam shumë i gëzuar që keni bërë. Kemi mundësi të tash mirujt numrat, se dy herë kam pas numrin tim personal, më ka humb dy numra e kam pas. Është shumë rregull. Ju uroj për këtë farë punë që bëni, Ministria e Diasporës. Shumë të lehtë, 2 minuta, 5 minuta, s'ka punë shumë. Ky regjistrim është vazhdimësia e vitit të kaluar ku janë regjistruar mbi 200.000 bashkëdhetarë, ndërsa në vitin 2013 kur kishte filluar kjo fushatë janë regjistruar mbi 300.000.
Kolonat në përpika kufitare nuk i hiqen Kosovës si pasoje procedurave për të paguar policën kufitare. Gjaditës së shtun pritjet kanë zgjatur deri në 3 orë. Kryesuesi i delegacionit Kosovar për kartonin e gjelbërt në Bruxelles, Rahim Pacolli, rekomandon heqin e kësaj pagese. Si pas ti, kjo do të ishte një lehtësim shumë i madhë për bashkadetarët. Qendra Kombëtare për Menaxhim Kufitar bën të ditur se pritjet në pikën kufitare në Merdare kanë zgjatur deri në 3 orë dhe kolonat kanë arritur të jenë me kilometra në hyrje dhe dalje, si rezultati frekuentimit të automjeteve. Deri në 1 orë kanë zgjatur pritjet në pikën kufitare tek dheu i bardh në dalje derisa në hyrje pritjet nuk kanë zgjatur më shumë se 10 minuta. Policia Kosovës ka shtuar prezencën policore dhe po punon me kapacitete të shtuara me qëllim të shmangjes së pritjeve dhe krijimit të mundësisë së kalimit më të shpejt kufitar të bashkëdhëtarëve tan. Situata e pritjeve mund të ndryshoj varësisht prej frekuentimit të automjeteve që shkaktohet, kryesisht si rezultati pagesave për policat kufitare. Në cilësinë e kryesuesit të delegacionit kosovar për kartonin e gjelbër në Bruxelles, Rahim Pacolli, ditë më parë i ka bërë thirrje krerëve të legjislativit dhe ekzekutivit që me një vendim të qeverisë të heqin pagesën për policat kufitare, duke filluar nga data 1 gusht. Pacolli pati propozuar që qeveria të marrë përsi për barën e pagesës të dëmave që shkaktohen nga këto vetura. Një vendim të tillë pati marrë qeveria Kosovës për qytetarët që jetojnë në Luginën e Preshevës. Për 16 vite radhazi në hyrje të Kosovës është paguar për policën kufitare dhe kjo sipas Pacollit nuk ka sjellur ndonjë, por vetëm ka krijuar pakënaqësi të mëdha te bashkëdhëtarët. Në qoftë se merret ky vendim për heqje të pagesës për policë kufitare, kjo do të ndikonte pozitivisht në përpjekjet tona për anëtarësim në Këshillin e Birove dhe kartonin e gjelbër, thoi në kërkesën e Pacollit. Një vendim i tillë sipas tij do t'i kushtonte institucioneve të Kosovës jo më shumë se 1.5 milion euro, krahas 100 milion eurove që pretendon se do të rritej buxheti nga bashkëdhëtarët. Heqja e pagesës për policën kufitare do të jetë një lehtësim shumë i madh për diasporën tonë, të cilët konsiderohen si kontribuesit më të mëdhenj të zhvillimit të shtetit të Kosovës, qoftë përmes investimeve të ndryshme, remitencave apo formave të ndryshme të mbushjes së buxhetit. Pronarë të bizneseve në Kosovë vlerësojnë se ambienti të bërit biznes në Kosovë nuk është i favorshëm për gratë dhe se përballen me vështirësi dhe në aspektin e financimit. Agjencia për investime dhe për krahin e ndërmarrjeve në Kosovë thekson se kjo agjenci është duke hartuar projekte për gratë në biznese në mënyrë që të rritet jo vetëm prodhimi i tyre, por edhe cilësia. Gruaja ndërmarrëse kosovare përballet me vështirësitë e financimit të biznesit, për të cilën ajo punon shumë dhe vetë financion pas subvencione. Gratë që udhëheqin biznese mundohen që përmes panajireve të cilat organizohen në Kosovë, por edhe në rajon, të sigurojnë shitje të prodhimeve, qofshin to ushqimore apo artizanale. Ato thonë se në Kosovë është vështirë me që ndërmarrëse një biznesi. Bedri e Shurdhani thotë se nuk e ka ndihmuar askush, por ka arritur që të mbijetojë përmes punës saj që bën me shumë vullnet. E vështirë është, për me majtë një biznes edhe për me udhëheqë, vetë është shumë e vështirë, po rrethonat i kemi tash në Kosovë që do të pa tjetër mu aktivizu me diçka, edhe puna dorës është shumë e lëshme, edhe nuk paguhet sa është e, sa ka punë, nuk paguhet, po duhet me punue, me... Ndërsa Mihane Zabeli thot se gratë kanë dëshirë të merren me biznese, pasi punojnë mjaft shumë mirë, po ambienti dhe kushtet e pamundsojnë. Është shumë vështirë. Do kisha thënë që nuk ka gru, çdo gru në Kosovë që ka dëshirë me merr me biznes, por janë arsye që nuk mundi. Se është baja gjithë vështirë është në merr, por duhet me kone vendosë dhe në bosë, vëllë të Besja Mustafa, drejtori Agjencisë për Investime dhe Përkrojen e Ndërmarrjeve në Kosovë, thotë se kjo agjenci është e përkushtuar jo vetëm të ndihmoj gratë për mes panajire, por edhe në ngritjen e cilësisë e produkteve që ato prodhojnë. Në vazhdimësi, jo vetëm gratë në biznes, por gjitha ndërmarrjet në Kosovë, ne ju ndihmojmë duke promovuar dhe mbështetur qofshin investimet e huaja dhe ato vendore, pastaj eksportin e këtyre produkteve dhe shërbimeve, promovimin e turizmit në Kosovë. Kurse kryetari Aleancës Kosovare të Biznesit, Agim Shahini, për televizionin shprehet se qeveria duhet të bëjë më shumë për gratë ndërmarrëse dhe bizneset e tyre. Qeveria duhet të bëjë më shumë për gratë ndërmarrëse, por edhe donatorët e ndryshëm janë duke shiku mundësi të mbështesin këto gra, por mbetet që kjo bashkarisht ne si shoqëri ta mbështesim këto iniciativa të grave.
Statistika tregojnë se vetëm 11% e biznesit në Kosovë drejtohen nga gratë. Kryetari i Komunës së Prishtinës Shpend Ameti ka bërë me dije për heqjen e lejes së mbajtjes së birfestit në kryeqytet. Ish drejtori i arsimit në Komunën e Prishtinës, Jusuf Thaçi, thotë se një tubim i tillë lehtë mund të shkaktrojë tragjedi të madhe. Dita e parë do të jetë edhe dita e fundit e festivalit të Beer Fest në Prishtinë. Kjo pas incidentit që ndodhi mbrëmjen e kaluar, ku si pasoi u lënduan 10 persona. Komuna e Prishtinës ka vendosur të tërheqë lejen e Beer Festit për shkak siç ka quajtur mungesë kapacitetit për të garantuar sigurinë nga ana organizatore për shkak të numrit të madh të njerëzve dhe praninë e madhe e personave 19 vjeç. Beer Fest është një prej organizimeve më të mëdha dhe më të suksesshme që ka Prishtina në vitet e fundit. Edhe këtë vit në diskutime me organizatorët kemi ngritur brenga tona me disa çështje të cilat organizatorët kanë marrë masa t'i adresojnë. Mirë po numri i madh i njerëzve mbrëm ka tejkaluar të gjitha kapacitetet organizative dhe ka shpërfaqur disa probleme substanciale. Edhe policia e Kosovës ka konfirmuar të shtënat me armë zjarri në vendin e ngjarjes ku janë gjetur edhe disa gëzhoja, por nuk raportohet për të plagosur. Lidhur me këtë rast, kemi marrë një informat që një person është i lënduar në këmbën e majt, i njëti është dërguar për trajtim mjekësor, nuk janë konfirmuar lëndime nga arma e zjarrit përveç disa gërvishjeve që ka marrë nga ndonjë objekt impret. Si pasojë paniku të shkaktuar edhe disa persona tjerë gjithashtu kanë kërkuar ndihmë në ÇKUK për shqetësimet apo lëndimet nga turma. Por ish drejtori i arsimit në Komunën e Prishtinës, Jusuf Thaçi, thotë se organizatorët e Beer Festit dhe Komuna e Prishtinës duhet të mbushin mend dhe të mos lejojnë që me hapësirat publike të uzurpohet e të thunohet. Potencialisht se cili mund të ketë armë vete. Prezenca armëve në shesh në një tubim ku konsumohet alkooli masivisht mund shumë lehtë të rezultojë me tragjedi të madhe. Kjo që ndodhi sonte veç tregon potencialin për tragjedi. Përveç kësaj, Beer Fest nuk promovon kurrë vlerash edukative e kulturore sa për ta uzurpuar sheshin e Prishtinës. Edhe organizatorët e Beer Festit kanë njoftuar ndjekësit e tyre se është anuluar ky festival në sheshin Zahir Pajaziti dhe paralajmërojnë se do të dislokohet në një lokacion tjetër në një të ardhmen të afërt. Sipas komunës, Beer Fest Kosova është rrit shumë dhe sheshi Zahir Pajaziti nuk ka kapacitet për të pranuar një numër kaq të madh vizitorësh. Beer Fest Kosova i ka bërë të gjitha përgatitjet e nevojshme si në aspektin e logjistikës, ashtu dhe në aspektin e sigurisë dhe mirëmbajtjes me të gjitha institucionet relevante, që kjo festë e madhe të mbahet me sukses. Sezoni 6 i Beer Festit pritej të përfundojë me 31 korrik dhe përgatitjet për të mbajtur në sheshin më të madh të kryeqytetit Zahir Pajaziti kishin zgjatur më shumë se 3 ditë. Nxënësit në Mitrovicë që nga sot do të mund të ndjekin mësimet në Akademia Amerikane për Leadership, kjo pasi donatorët nga Amerika ndihmuan në ndërtimin e saj në Mitrovicë. Nxënësit e Mitrovicës nuk do të kenë nevojë të shkojnë më jashtë vendit për arsye cilësore. Kjo pasi që atë mund ta bëjnë në Akademinë për Leadership. Akademi kjo e cila është mundësuar nga investitorët amerikanë. Në inaugurim, drejtoresha e kësaj akademie, Nedi Hennessy, është shprehur e ngazhluar mendimin që është bërë nxënësve të Mitrovicës. Unë dua t'ju falenderoj të gjithave, unë ju dua të gjithve, kur Zoti ju jep një mundësi kaq të madhe, të jep edhe një ekip të mirë, dhe ne kemi në ekip të mirë një ekip me Amerikanë dhe Kosovarë dhe të gjitha vendet tjera që punojnë të bëjnë Kosovën një vend më të mirë. Unë dua të falenderoj stafin, profesorët dhe të gjitha ata që kontribuan të ndërtohet kjo shkollë. Agim Bahtiri, kryetari i Komunës së Mitrovicës, i ka cilësuar si vëllezër amerikanët në këtë ceremoni. Është kënaqësi e veçantë kur kemi të bëjmë me miqet tonë të përbetuar, që ne qytetarët e Kosovës, e sidomos Mitrovicës, i falenderojmë jashtëzakonisht shumë për kontributin që japin Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shumë njerëz thonë se kemi vëllezër turqit, po qofse kemi dikun vëllezër, kemi amerikanët. Për arsye se çdo herë, edhe para luftës, por edhe gjatë luftës, por edhe pas luftës, kontribuojnë për të bërë më të mirën në shtetin tonë. E drejtori i arsimit në komunën e Mitrovicës, Pajazit Hajzeri, pret që të ketë interesim edhe nga komunat përreth, e jo vetëm nga komuna e Mitrovicës. Hapja kësaj shkolle, ne në Mitrovicë po besoj se do të na rritë edhe numrin e nxënësve, pasi që kjo është një shkollë, mund ta quajmë një shkollë regjionale, ku presim që nxënës në këtë shkollë të regjistrohen edhe nga komunat përreth.
Dan Erle, drejtori ekzekutiv i Global Neighbors, thotë se dashuria që ka populli i Kosovës, afërsia dhe kujdesi është arsye e bashkimit tonë. Qën nga koha e parë që Global Neighbors kishte mundësinë për të qenë në Kosovë, ne vlerësuam popullin e Kosovës. Dashurin tuaj, përkushtimin tuaj, kujdesin e juaj është diçka që lidhi zemrat tona së bashku dhe kësaj ne duhet të jemi partner me popullin e Kosovës. Kjo shkollë është ndërtuar për të ndihmuar gjeneratave të ardhshme dhe pagesat që ata duhet të bëjnë për të ndjekur mësim në këtë shkollë është simbolike. Në Mitrovicë pritet që të inaugurohet edhe shkolla të tjera. Edhe zyrtarisht ka filluar shitja e biletave për koncertin e Dua Lipës. 9 gusht do t'jetë data kur këngëtarja shqiptare do të performojë në parkun e Gërmis. Të hyrat e këtij koncerti do të shkojnë për bamirësi. Të gjithë ata që duan të ndjekin nga afër koncertin e parë në Kosovë të Dua Lipës, do të kenë mundësi që të sigurojnë biletat nga ditët e sotme. Kjo pasi të shtunën zyrtarisht ka filluar shitja e biletave në qendrat kryesore të Kosovës. Organizatorët e këtij koncerti kanë bërë të ditur se janë duke kujdesur që biletat të kenë siguri maksimale. Sipas tyre, për shkak se secili prej tyre duhet të pajiset me numrin serik përkatës. Ylli shqiptar që bën karrierë ndërkombëtare ka koncertin e parë në vendin e saj, e që të gjitha të hyra do të shkojnë në Sunny Hill Foundation, mjetet të cilat do të përkrahen për shoqëri kosovare. Ditë më parë në konferencë për media, Dugagjin Lipa, drejtori ekzekutiv i Republika Communication, njëherë baba i këngëtarës Dua Lipa, theksoi se vajza e tij ka shprehur dëshirë të madhe të mbajë koncert në Prishtinë, pa asnjë përfitim material. Kemi kënaqësinë unë posaçërisht e komunikacit të veçantë për anonsimin e parë të koncertit të tillë të Duës, që po bëhet në vendlindjen time, domethënë në Prishtinë, ku edhe ajo e ndin veten shumë prishtinase, por ato edhe kemi një ekstra detyrë për organizimin sa më të mirë të këtij koncertit. Në ngosht në parkun e Gërmis nga ora 19 do të performojnë për herë të parë në Kosovë këngëtarja famshme Dua Lipa. Krahas saj do të ketë edhe emrat e tjerë që do të këndojnë si MC Krisha, Lori Konson dhe të tjerë. Në vazhdim ndjekim lajmet ndërkombëtare të përfshira në blok. Pentagoni ka hedhur poshtë në mënyrë kategorike akuzat e presidentit të Turqisë Recep Tayyip Erdogan se ushtria e Shteteve të Bashkuara është involvuar në të dhe se në çfarë do mënyre e ka mbështetur puçin aktual të dështuar në Turqi. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan dje i ka kritikuar Shtetet e Bashkuara dhe një komandant të lartë ushtarak i cili kishte shprehur shqetësim se grushteti mund të ketë ndikim afatgjatë në raportet e Shteteve të Bashkuara me ushtrinë e Turqisë. Erdogan i tha se Washingtoni po e merr rënën e puçisteve. Zëdhënësi i Pentagonit Peter Cook tha se çfarë do sugjerime se Shtetet e Bashkuara e kanë mbështetur puçin është absurd. Ai theksoi se sekretari amerikan i mbrojtjes Ash Carter ka marrë siguri nga pala turke se lufta kundër militanteve të Shtetit Islamik nuk do të pengohet. Shtetet e Bashkuara ndërmarrin sulme ajrore, bëjnë fluturime vëzhguese dhe misione të tjera nga baza ushtarake turke Incirlik. Një gjykat në Istanbul ka vendosur që 17 gazetar turk të arrestohen për lidhje me klerikun islamik Fethullah Gülen, të cilin qeveria e Turqisë e fajson për puçin e dështuar ushtarak. Gjykata tha se gazetarët ishin antar të grupit terrorist kanë raportuar media turke. Zotri Gülen, që jeton në Pensilvani të Shteteve të Bashkuara dhe grupet e ndërlidhura me të, i kanë hedhur poshtë akuzat si janë terrorist dhe kanë thënë se ata nuk kanë asgjë të përbashkët me përpjekjen për puç me 15 korrik. Gjykata dje ka liruar 4 gazetar të ndërlidhur me Gülenin, të cilët janë në favor të lirisë së mediave, por 17 të tjerë mbahen të arrestuar para se të fillojë procesi lidhur me akuza për terror. Në mesën e këtyre reporterëve që janë të arrestuar përfshin edhe gazetari veteran Nazli Iliçik dhe ish korrespondenti për gazetën Zaman që është pro Gülenit, Hanin Busra Erdal. Në mesën e 4 të liruarve është edhe komentatori i njohur Bulent Mumaj. Fushata presidenciale Hillary Clintonit është sulmuar nga hakerët në kuadër të aksionit më të gjerë kibernetik kundër institucioneve të Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara, kanë raportuar mbrëmjet amerikane. Zyrtarët e inteligjencës së Shteteve të Bashkuara dhe ekspertët privat besojnë se sulmet kibernetike ishin kryer nga agjentët që punojnë për qeverinë e Rusisë. Sulmuesit kanë lënë gjurmë të cilat i identifikojnë ata si rusë dhe kanë përdorur mjete në të cilat kanë qasje vetëm qeveritë. Disa kanë shqetësim se Rusia ndoshta po përpiqet të ndikojë në zgjedhjet presidenciale. Këtë javë presidenti amerikan Barack Obama ka shtruar çështjen e një mundësie të tillë.
Qeveria Rusis fuqishëm i ka hedhur poshtë akuzat duke i përshkruar ato si elmuese dhe simptom të paranojës antiruse, që shpesher i përfshin fushatat presidenciale amerikane. Kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione, vizitojeni webfaqen gazetatribuna.com. Ju falenderit për vëmendjen, bashkë miropafshim.